Kandidatët për deputet e LSI-s në qarkun e Tiranës Klajda Gjosha dhe Endrit Brahim Lari, të shoqëruar edhe nga kandidati i LSI-s për kryetar të bashkisë Kavaj Maksim Kona, vizituan një fabrikë fasonësh për prodhimin e këpucëve në Kavaj, ku u prezantua programi fiskal i LSI-s për zgjedhjet e ardhshme. Kavaja sot ka nevojë për njerëz që duan të shërbejnë Kavajës për të krijuar mundësinë Kavaj, për t'i dhënë Kavajës një shans. Dhe ne besojmë dhe kena bindje maksimale që me Maksim Konën ne do t'i japim Kavajës një shans. Brahim Lari tha se programi fiskal që ka paraqitur LSI për të qeverisur vendin garanton zhvillimin e biznesit, i cili do të garantojë vende të reja pune, si dhe zhvillim për ekonominë kombëtare, tha ai. Kryesuesja e listës së kandidatëve për deputet të LSI-s në qarkun e Tiranës Klajda Gjosha u shpreh se Lëvizja Socialiste për Integrim është një shans jo vetëm për hapjen e vendeve të reja të punës, por edhe për të ulur taksat dhe për zhvillimin e biznesit në mënyrë që të krijohet klima për një rritje edhe më të madhe ekonomike. Ne kërkojmë të ulim taksat tuaja, që rroga juaj të jetë më e mirë, që si ju të punsohen dhe shumë herë më shumë vajza dhe gratë të tjera, djemë të rinj, sepse në fund fundit këtë duhet bëj shteti, të japi mundësi njerëzve të kenë vende pune, të mirë paguara për të përballuar koston e jetesës. Gjosha shtoi se LSI në programin e saj ka si pikë kryesore dhe arsimimin profesional. Më vjen mirë që arsimi profesional po kthehet dhe ne si Lëvizje Socialiste për Integrim këtë duam të bëjmë. Duam që sa më shumë njerëz të kenë mundësi të marrin një arsim të tillë. Fjalën në këtë takim e mori dhe kandidati i LSI-s për kryetar të bashkisë së Kavajës, Maksim Kona. Ai u shpreh përpara punonjësve të fabrikës Fason se në programin e tij për qeverisjen vendore të Kavajës ka parashikuar zhvillimin e rrjetit infrastrukturor, uljen e taksave vendore dhe nxitjen e arsimimit profesional.